Kryeministri Edi Rama nisi fjalën e prezantimit të projekt buxhetit të vitit të ardhshëm me pensionistët. Kreu i qeverisë njoftoi vendosjen e një fondi prej 100 milion eurosh për bonuset e fund vitit që do të ndahet për dy kategori dhe krijimin e një fondi pranë Bankës së Shqipërisë për bonuset e përhershme për të moshuarit, që siç tha Rama do të ndahet çdo pranver. Qeveria do të çlirojë një fond prej 100 milion eurosh për bonusin e tyre të fund vitit. Ky bonus i ri do të ndahet në dy shkallë. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20.000 lekë, pra 200 euro, do të marrin 3/5 e bonusit të derëgjeshëm përmes një bonusi të ri 15.000 lekë, 150 euro. Ndërsa pensionistët që kanë një pension më të madh se 20.000 lekë, do të marrin 2/5 e bonusit të vitit më pashme përmes një bonusi në masën 10.000 lekë ose 100 euro. Bonusi i 3/5 do të përfitohet këtë fund viti nga më shumë se 500.000 pensionistë. Paralelisht me shpërndarjen e bonusit të 3 dhe 2/5 të fund vitit, në ditët para dhjetorit, ne po ashtu do të krijojmë pranë Bankës Shqipërisë fondin e një bonusi të dytë. Ky bonus i dytë do të jetë bonusi i pranverës, i cili do të ndikojë më tej në rritjen e të ardhurave vjetore të pensionistëve dhe do të jepet në hyrje të çdo pranvere, duke ndarë për të gjithë pensionistët një shumë të përftuar nga rritja e ekonomisë dhe përjedhoj edhe të ardhurave të shtetit në vitin paraardhës. Fjala e kryeministrit u ndërprej nga opozita që akuzoi se po përdor buxhetin e shtetit për të bler votën e pensionistëve në zgjedhjet e pranverës së ardhshme.